e ashtu quajtura përbërje izotopike që detajon të gjithë elementët e naftës, duket ndryshe nga nafta e mëparshme. Çfarë mund t'i ketë shkaktuar këto ndryshime? Kjo është vetëm një mundësi. Nafta ka ardhur nga thellësia. S'ka burime organike për këtë sasi të madhe nafte të nxjerrë. Proceset e dekompozimit biologjik nuk e shpjegojnë këtë naftë që formohet shpejt. Ekipi kërkimor i Kuqerovit beson se hidrokarburet vazhdojnë të sintetizohen brenda mantelit të sipërm të tokës, në një thellësi rreth 240 km. Nxehtësia dhe presioni e shkrin karbonin ekzistues, edhe hidrogenin në hidrokarbure, nafta jon bruto. Nëse teoria e tyre është e sakt, shtroj pyetja se si mund të ngrihet nafta e re në një nivel të shfrytëzushëm. Nën këtë fushën e madhe naftë mbajtëse, shohim shpërbërjen e kores së tokës dhe të mantelit të sipërm. Duket si një kanal gjigant. Peisazhi është rreth 100-150 km në diametër. Rrëmashkino ndodhet pranë maleve Urale. Nën tokë, këtu, ka qarje të thella tektonike. Analiza gjeologjike zbuloi fusha teje të forta magnetike dhe rritje të temperaturës së tokës. Koncepti që toka prodhon vazhdimisht naftë nuk është i ri. Fillimisht ka qenë një teori e Dmitri Mendelejevit rreth 100 vjet më parë. Fatkeqësisht, atij i mungonin pajisjet shkencore për të vërtetuar teorinë e ashtu quajturës origjina abiotike e naftës. Më në fund, një pusë kërkimor 7000 metra e thellë u hap në shkëmbin e granitit në vitet 1980. U shpua më poshtë sedimentit oqeanit dhe u gjetën gjurmë nafte. Po sipas gjeologëve perëndimor të naftës, ajo nuk duhet të ekzistojë. Në vitin 2008, pusi u braktis. Ishte vetëm për qëllime kërkimore. Këto zbulime e mbështesin teorinë e origjinës abiotike, por kërkuesit perëndimor mbeten skeptik. Ekspertët rusë të naftës mbajnë një konferencë në fushën e Rrëmashkinos. Tema është fenomeni i rigjenerimit të rezervuarve të naftës. Në vend që të shterohen, puset e naftës së rigjenerohen në mënyrë periodike. Ky zbulim zgjoi interesin e kryeshkencëtarit të kompanisë ruse të naftës Tatneft. Ndodhemi në qendër të fushës naftëmbajtëse supergjigante të Rrëmashkinos. Ne po kërkojmë metoda për lokalizimin e kanaleve. Jemi në fillimet e përdorimit të ideve të origjinës abiogjenike. A është nafta një burim i pafund? Deri sot, asnjë kompani perëndimore nafte nuk e ka adoptuar teorinë e naftës abiotike. Nëse Kuqerovi ka të drejtë, nafta duhet kërkuar pranë strukturave të thyera gjeologjike, ku çarjet e thella arrin shumë më poshtë. Ekspertët perëndimor janë skeptik për këtë origjinë jo biologjike të naftës, madje mbajnë qëndrim armiqësor. Tradicionalisht dihet se vjen nga lëndët biologjike. Bimët, insektet ose krijesat e gjalla. Por mund ta kem gabim. Të gjithë kanë gjetur gjurmë metani, ndaj unë besoj se mund të jetë mundur që metani të gjenerohet në një formë jo organike. Por deri tani askush nuk ka mundur të vërtetojë një bollëk metani. Dhe kur shesh këmbind me përmbajtje të këtij metani, ato janë hidrokarbure shumë të vështira për t'u marrë. Shumica e fushave naftëmbajtëse janë gjetur në sedimentet e lashta të oqeaneve, gjë që duket se mbështet bindjen e shkencëtarëve perëndimor. Sidoqoftë, ka edhe disa përjashtime, si në Vietnam, ku nafta dhe gazi gjenden në granit.
Austri. Kanë kaluar 7 muaj. Koka e sondës ka arritur në 6000 metra thellësi. Deri tani nuk është gjetur as gaz, as naft. Kryeshpuesi Winter merr mostra për t'i analizuar në laborator. Çdo fakt është i blefshëm. Organizma një qelizor të fosilizuar, prova jete të lashtë biologjike. Ky është gjithmonë një fat i madh, të gjesh mikrofosile kaq të bukura në baltën e shpimit. A janë këto mikrofosile një provë mjaftueshme që origjina biologjike e naftës është origjina e vetme? Sigurisht, ekzistojnë edhe hidrokarbure me origjinë jo organike, siç e vërtetojnë edhe shumë ekspedita hapsinore. Ka planet me oqeane të tëra të mbushura me hidrokarbure të lëngshme. Në shumë planet, NASA ka zbuluar përbërësit e naftës, hidrokarburet. Jeta biologjike nuk ka ekzistuar as në Titan e as në Mars, gjë që mund të shpjegonte praninë e metanit. Kërkime rrënjësore në thellësinë e detit. Aty ku ndahen pllakat tektonike. Kërkuesit e IFM Geomarit po masin një përqendrim të lartë të metanit. Poshtë, ku ndahen pllakat tektonike, është shumë e pagjasë që këto lëndë organike të kenë qenë të pranishme aty. Kjo vërteton se hidrokarburet formohen pa burimet biologjike. Edhe me skizmat e vazhdueshme në teori me perëndimin, kërkuesit rusë parashikojnë zbulimin e zonave të reja naftëmbajtëse pranë çarjeve të thella dhe aktive tektonike, si në Amerikën e Jugut. Ekipi Kucharovit përdor harta që tregojnë ku kryqëzohen vijat e çarjeve të thella tektonike dhe tregojnë ku mund të mbushen rezervuaret e naftës nga kanalet në mantelin e sipërm të tokës. 90% e të gjitha fushave naftëmbajtëse mund të shpjegohen lehtë edhe me teorinë abiotike. Kucharovi dhe ekipi i tij po punojnë me një software të ri për të parashikuar pika të tjera. Në këtë zonë janë zbuluar fusha gjigande naftëmbajtëse dhe gazëmbajtëse. Por shiko këtu, ka shumë zona me perspektivë për fushat e reja gjigande naftëmbajtëse dhe gazëmbajtëse. Dhe kjo është zona me perspektivë për fushat gjigande naftëmbajtëse dhe gazëmbajtëse. Naftë nga thellësia e planetit tonë. Teoria abiotike është e diskutueshme, por ka mbështetje. Edhe nëse është spekulative, pse nuk e ka studiuar Perëndimi? Praktikisht, ne nuk e prekim këtë teori. Por do të ishte interesante, pasi do të thoshte se do të mund të kërkonim naftë kudo. Ata thonë se është vërtetuar që fushat naftëmbajtëse për të rihen. Po të jetë kështu, atëherë 200 fushat më të mëdha naftëmbajtëse të shteruara kanë qenë pa fat, sepse asnjëra prej tyre nuk është për të rirë. Pra këto shkojnë për te optimizmit, janë ëndra. Është ose biologjike ose e prodhuar nga planeti Tokë. Pra mund të kemi më shumë prodhim nafte në të ardhmen? Mos u shqetësoni. Ky është një argument, por se di cila është e vërteta. Pra, s'ka aftësitë duhura teknike për ta thënë këtë. Sigurisht, ekziston edhe një origjinë abiotike, por për të qenë praktike nga pikpamja komerciale, duhet të kemi mjetet për diçka të tillë dhe njohuritë e duhura për ta gjetur. A është nafta një burim i pafundëm i kozmosit apo një thesar i kufizuar biologjik? Origjina e naftës mbetet ende mister.
Kuqerovi dhe ekipi i tij janë ende në kërkim të investitorëve për të mundur ta vërtetojnë teorinë e tyre në një shkallë të gjerë. Aktualisht asnjë zëvendësues i ngjashëm për naftën nuk ekziston për të mbajtur në lëvizje botën tonë të lëvizshme. Në njërën anë, ne kemi nevojë që industria e naftës të vazhdojë ta gjejë naftën. Nga ana tjetër, kjo i jep industrisë së naftës përfitime në saj të rritjes së çmimeve dhe pamjaftueshmërisë. Fatkeqësisht, kjo lloj betaje ka vazhduar për vite me radhë. Nuk është një luftë që do ta fitojmë. Nuk është asnjë luftë që do të përfundojë së shpejti. Por një gjë është e sigurt. Gjetja e naftës së re mbetet një prej sfidave më të rëndësishme të shekullit të 21.